Nuk ishte shumë e vërtet Farshevia, madje më ka bërë shumë përshtypje, u riktheva dhe unë se mbaja mendin intervistën, u riktheva kur pash aty që ajo tregonte edhe për faktin që ika nga Shqipëria e zhgënjur nga një marrëdhënie dashurie. Ajo ishte dashuria për mua, thotë. Po, ka folur në intervistë. Po, dhe pyeta me kë, sepse unë vërtet nuk di ana. Po, e përmendte, pa emër, është me njëri që është marrë me politik, na ndau fakti që unë merresha me këngën, ai me politikën. Ajo ishte dashuria për mua, e ka zhgënjur, por tani unë dua vetëm një gjë, dhe asaj kushtohem, ajo është kënga.